Programi School Me do të jetë dritarja re ku fëmijët e ngujuar në veriun shqiptar do të mund të marrin mësimet për ciklin shkollor 9 vjeçar. Ai u prezantua vetë nga Ministrja e Arsimit Lindita Nikolla, ndërsa mori pjesë në aktivitetin të festojmë së bashku. Për fëmijët u shpërndan 13 kompjutera, ku me anë të paketave online të instaluara për ciklin 9 vjeçar, do të kenë mundësi të arsimohen pavarësisht kushteve në të cilat ndodhen. Ministrja Nikolla u shpreh se duhet punuar shumë që të jepet fund fenomenit të gjakmarrjes duke ngujuar këtë të fundit. Me grupin e mrekullueshëm School Me, ne kemi ardhur për të thyer ca mure, në fakt, që janë muret e shkollës dhe për ta bërë shkollën kudo ku janë këta fëmijë, fal teknologjisë, por nuk heq dorë nga premtimet e mia dhe të premtoj shpirt se do të luftojmë fort, se tashmë nuk jam më vetëm Lindita, por janë shumë zonja dhe zotrinë Shqipërisë të vendosur mendje zemër për të filluar një histori të re dhe për të, si kemi thënë, për të ngujuar gjakmarrjen dhe jo këta fëmijët mrekullueshëm. Projekti School Me vjen në bashkëpunim me ambasadën e Zvicrës, si dhe me mbështetjen e një grupi mësuesish dhe studentësh nga Britania e Madhe.